domthonë një arkitekt në përëndim kërë e merë një detyrë, një projekt me punu, me gjithë vullnetin e ti për me ba një vej për arti, a i me një herë e ka në mendje përgjithsin, ku mund të gaboj, ku mund të mos zbatoj normat, standardet në projektim, dhe e merë vepër me shumë përgjithsi. Kurse të na, për shamëllin, 25 vitit që shkun, ka me cindra objekte që arkitekt kanë projektu, ku kanë dalë gabimet më dhaja në projektim, dhe asë një arkitekt nuk ka pas, nuk jo shkërku përgjithsia. Për kundrazi, institucionet që i kanë zhvillu këto projekte, dhe më në dekasirë të ndryshme i kanë fërku durët në atë moment kur ka pa gabim projekt se kjo do t'jetë një subjekt për punë shtesë, dhe më në, oke, gjetëm një gabim projekt. Po, që vetëm ana materiale. Ana materiale.